shqitjet e mija nuk mund të dyfishohen, ose nuk mund të dhjetë fishohen, sepse ky biznesi im e ka zonën shumë të kushtëzuar. Këpëton e ka tregun shumë të limituar. Nuk është biznes shërbimi, që ti mund të bësh online, ose mund të bësh trejnime online për Kanadan, për Amerikan, për Anglinë e tje, por është u mërë me ndërtim. E mirë, unë mërë me ndërtim edhe shiko, Në ndërtim është kjo zona shumë e kufizuar, se është vetëm kjo lloj. Ktu e kam lejen për këtë pallatin edhe kaj. Ne edhe ndërtojmë kryesisht këto lloj gjëra. Ndërtojmë gadaçel, ndërtojmë rezidenca, hotele edhe kemi shumë të limituar këta. Kështu që kjo lloj teknike që ti po më thua mua nuk funksionon në shitjen, qetris shitjet e mia. Edhe ajo problemi që ky kishte ishte që nuk bënte dot rishitjen. Pra, kemi një database klientësh, të cilët kanë bler produktin ton, janë shumë të kënaqur me produktin ton, janë shumë të lumtur me produktin ton. Po neve nuk e përdorim për t'i bërë një rishitje tjetër se mendojmë që e tash si se po ti them unë ti tash që e si ka se kam edhe një shtëpi tjetër për cit, edhe ashtu, ai do thotë, ah, paska i grob kë, paska lëm nën. Nuk paska ra biznesi këtij, pse se bi prestigji. Që ose ti e ke këtë problemin e pra e një ndërtus, ha? e një pro, pro, pronar pra ndërtimi. Përgjësisht këto të ndërtimit janë një ndërtimit e rëndë, dhe me thënë është, është high ticket client, është një produkt i këtyre është kanë një mesatarish në 100, 100 euro, 200 euro, ka dhe 50.000 euro, po mesatarish kanë kaj, sepse kemi dhe ato katet e para, dyqanet e tjerë. Dhe kërë për të diskutojme një mikun tim, Danieli, Danieli është ka një firmë ndërtimi, Edhe po diskutoshim lidhje me sfidat me këto pjesët, edi thash cili është produkti ot, i cili eh, do të cili është produkti ot mesatar, çmimi i produktit ot mesatar. Sa lek kushton një produkt? Edhe po, kajt në kajt në kajt në ajt, po, më tha po fitose alla nga kaq në kaqën e ai, po ram dakord që për këtë klient ishin për këtë lloj mesatarë shitjesh kishin 100 euro produkt. Okej. Okay. Ja ni si të bëjmë ne tash rishitje 100.000 euro. 100.000 euro rishitje. Apartament, ose hotel, ose kërë gjemë të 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 si, ndryshoni që ka hoteli me apartamenti, po përklasim për këtë Danieli, ndërton edhe apartamente dhe palate, bloqe palates, ndërton dhe rezidenca, ndërton dhe hoteli. Tani ne unë nuk u morëm me të treja, po u morëm vëdhëm një, që është me blok palatesh, pra apartamente. Ok? Ok. Gjithë qëllimi, mi shte që, Kto që blinë rezidenca, pra që blen shpi në rezident, neve duat të shfrytëzojmë, të shfrytëzojmë të bazën tonë, për ti thënë ati tjetëri që shiko, kam edhe këtë shpinë me shqitë, që së të duhet mere, edhe mere me shmimë të mirë. Se normalisht të ndërtusit luajnë me shmimin, për shumë kërë është ambjent i pa ndërtuar fare, në fushë është shmimi lirë. Pas taj kërë është ambjent që është i përfunduar, është shmimi shtrejnë, edhe fillojnë dhe rritën, është me dërite, grada. Edhe i thash, po, i thash, uh, në që se unë bëjmë këtë gjënë, edhe i thash një teknik. A do funksionoj? O, oh, uh, thash, më shte shku në jërmenje. I thash, uh, nëse ti e bënë këtë gjënë, a do në gjashë uh, këshu që... Së të më një gjajtë thash, e së do më të kam atë krenarin time dhe nuk du më një gjajtë si në halë, si mund kam lek, uh, halë lekesh, ose si kur më të dëmtojt reputacioni, apo më të dëmtojt ajo uh, imajë. Këmë që njëri i fuqishën, të që i po të thonë, e, a do me shqitë, a do me shqitë. Unë i të teknikën, e dhe i tha, jo, tha, e mirë, tha, ti mas s'gjithë dhe këtë problem, sepse unë, nëse e bëj këtë i që ti më thua, unë, jo vedhëm që mund të shesë më shumë apartamente, pra gjithë halljes e këto i kanë apartamente të dëshitme, po kjo teknika që unë i dhash është që ja shetë më shpet. Teknikën duke përdojnër Databazën që ke, pra me, pa, me të njitat burime, jo me rritë kosto, bëj më shumë marketing, bëj me, me këto burime që ke, si mund të rritësh, ok? Edhe i tregova këtë teknikën, dhe aji ngeli mregulluar dhe, dhe sa, dhe sa, sa mirë, sa, si kur unë të bëj këtë sa, teknikën që ti më the, mua imajin nuk më dëmtojtë. Unë, nuk më bje reputacioni ose prestigji që jam njëri i fuqishëm. Edhe ti e dita që unë i futem qikë problemeve thellë, the, edhe i them, po mirë, kjo nuk të bëhet, nuk të ndodh, nuk të ndodh, po që të ndodh? Po ndodh thaj që unë duke përdoru këtë teknikën, unë kthehem në ndihmues për klientin. Unë kthehem në një person i cili jam për ti shërbyrë ati, Dhe jo për të shqit. Perfekt. Ka ishtë bukur sa t'i e the, nuk do t'a kështë thënë unë me 100 trajnimet e mija. Pse? Sepse ka disa teknika që ti mund t'i aplikosh në biznesin tënë, që ti mos të njash si shqitës. Mos të njash si ato, neve i themi green monster, ato mostrat i jeshit që re, hey, shqit, shqit, mere këtë, mere këtë, mere këtë, ty të duhet kjo, mere këtë, mere këtë. Kët. No. Ti të bësh shqitje të zgjuar, por mos të shkosh ti të klienti, do të vi klienti të këtë. E thot thotë që ko, këtë i jemi Daniel, Daniel kam nevoj që ti të më dimosh, të lutëm kam këtë problem, edhe unë e di që ti e ndërtus, shetë ato shpijat edhe kam nevoj që ti të më dimosh. Vete me një teknik të vogël, fare, Danieli nëse po më dhe gjonë ose po e shef të video, ta sugjeroj fort që uh është do gjë konfidenciale dhe dua që të më falenderosh, më shkruash aty ç'ka. Okay. Edhe Danieli ndodhi që ndo mori pozicionin e doktorit. Ço do të thon doktorit? Neve kur shkojmë te doktori nuk shkojmë për hall. Për çef. Doktor, shiko se jam për shembull kam probleme me syt, ëh, eh? syze. Edhe shiko se ëh nuk shkojmë me gruan edhe domosdoshmë ti. What? <laughs> no. Që se kam problem me sytë, shkaj që doktorin. Dhe gjithmonë, doktorin nuk e shofim as njështë i shqytës, për i shofim si një loj personi i cili mua më, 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 më zgjith halin, më zgjith problemin. Në gjithë kam problem me sytët, me sytë nuk shikoj, atëherë e te të doktorin mëj mirë, që është, e i thëmë të ludhen, si ta zgjith këtë halin një? Doktori thë shko të kirurgu, bëj operacion. Kërë dhe punët e kirurgu, a the mundot të kirurgu që tep një doktor, një kirurg të lirë. Jo, no. për kirurgu, si të, të shpreja, si të balit, marë kirurgun më të mirë. Shof gjithë rekordet, edhe gjithë gjatë, edhe dhe, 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 dhe hey, me e kjusë mi mirë, unë aty të shkoj. Dhe nuk diskutoj fare qatë shmimi, apo qaj njyre ka doktori, apo qaj prejardhje ka, apo shof si vin, edhe e zgjet. Në një të form, Danieli unë dje me klientët e ti, të cilët e lusnin, ti jetë një lek, të lutëm Daniel, meri lek të i të lutam se dua. Dhe ato e përdorim për në atë arsyen se si ndodhi dhe çfarë ndodhi, mund t'ju ato rregoj privatisht, duke ruajtur të gjithë konfidencialitetin e klientit. Danieli Mijerlafi është një nickname, nof, nuk është emri i vërtetë për i ndërtusit, por dua të them vetëm këtë gjë që ajo çfarë është e rëndësishme është që në industrinë e ndërtimit Danieli shkonte në për trajnime në për gjëra dhe thoshin ti ai shikoj se këto nuk funksionojnë ti biznesi im, se neve kemi ndryshe, ne nuk kemi kështu, ne jemi reputacion. Atëherë vetëm me një teknikë të vogël Danieli arriti që ta kthente imazhin e vet, të rishte shitjet, duke rritur reputacionin. Dhe mos e ngjatë Danieli si shitës, mos e ngjatë Danieli sikur uh, s'ka lek, po përkundrazi. Danieli ishte i doktori që mund të zgjidhë hap. Dhe për ta mbyllur, A, nëse dëshironi më tej në fushën e ndërtimit, mbase mund të mund të ju sqaroj më tepër, pra për t'ju a thënë më shkoqë situatën, po ti që i ndërtimit e kuptonë më mirë, por ti që nuk i ndërtimit, por jeni një biznes tjetër, mbase mund të bëjmë paralelizmit Danielit se si mund funksionoj, si që funksionoj njësoj për Danielin në ndërtim, mund funksionoj të këty të kë pajisjet këtë dyrë, elektroshtëpijake, që ashtë? Që të të këshu celular, shet ë ku çfarë duash, uh, supermarket, shet kredi, shet jetë në bankë dhe shet kredi, po. Mund ta zgjidhim këtë gjë sepse uh, ka një formulë se si e adapton trajnimin në vënien zbatim, në implementim. Imagjino, gradacelën, kemi inxhinierin, kemi dhe arkitektin. Për të bërë gradacelën, ty të duhet inxhinieri dhe duhet, duhet arkitekti. Në një gjë problemin do ne do mund ta zgjidhim në një lloj forme më private më personale duke përshtatur për biznisin të. Nëse kjo teknik të pëlqeu dhe mendon që ta përdorësh të teknik komunikimi në marrëdhëniet që ti ke me të, të tjerët dhe vërtet kjo teknik ty të ndihmoi që të përmirësosh diçka në jetën tënde, të pres të më shkruash në WhatsApp edhe të më thuash që hey Ermi e shikoi unë provova këtë dhe më funksionoi. Kjo për efekt të rrath parë për të tjerët, të cilët të marrin shembullin tënd, mund të komentosh më poshtë ose mund të më shkruash direkte në WhatsApp, por të tjerët të marrin ë uh, mësim nga ty që ti e përdore dhe ti kontribove tek të tjerët në mënyrë që të përmirësojnë komunikimin, por nga ana tjetër, uh, kjo do të ishte edhe një feedback për mua në mënyrë që unë të kuptoj që këto që po them janë gjëra që funksionojnë edhe që janë gjëra që janë të vërteta. Okej? Okay? Të press të më shkruash në WhatsApp në numrin i cili është i shkruar më poshtë ose mund të thjesht komentosh më poshtë. Të përshendet